si rezultati kontrolleve të kryera për kapjen e autorëve të dyshuar për plagosjen me armë zjarri të ndodhur pas ditën e së dielës në fshatin Luz i Vogël. Shërbimet e komisariatit të policisë Kavaj kanë kapur dhe vënë në pranga njërin prej autorëve të dyshuar, shtetasin me inicialet ED, 26 vjeç, panues në Kavaj, për veprat penale, plagosje rënë me dashje dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municionit. Nga veprimet e timore, dyshohet se 26 vjeçari në bashkëpunim me dy shtetas të tjerë, gjatë një konflikti për motive të dobta, kanë plagosur me armë zjarri shtetasin me inicialet ED, 43 vjeç, i cili ndodhet në spital nën kujdesin e mjekve. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.